përshëndetje. Mirëmëngjes, Gane. Mirëmëngjes për ju në studio, mirëmëngjes për gjithë të rishikuesit. Faleminderit që kaluat linjën direkt tek ne. Aktualisht Visari ka një pyetje për juve, keni ftohtë në studio? Nuk të lëmë me pas ftohtë, domethënë të kemi kujdes, të mbrojmë kështu se të kemi çikën e vogël të redaksisë, ha? Me thonë kështu. Po Gane, ç'a po thonë? Sot do të termometrat. Po, Agron, sot do të kemi më të vranë dhe me rishe të shiut, pra rekomandohet që sot gjatë ditës nëse se keni problem të keni afer një qadër, pasi që gjatë orës nga ora 10 pritë që të ketë rishe të shiut. Temperatura minimale do të jenë ndërmjet 0 dhe 3 gradë Celsius dhe maksimale nga 9 deri në 12 gradë Celsius. Në Prishtinë dhe Pejë, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius dhe maksimale 11 gradë Celsius. Prizren e Gjakov, temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius dhe maksimalja 12 gradë Celsius. Në Ferizaj e Gjilan, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius dhe maksimalja 11 gradë Celsius. Veç mos u frikso, krejt tjera të bëhen gane. Me rëndësish mos kesh frikë, mos ka panikë, po pa tha. Okay. Isha i mirë që nga e lë dhe thoje, po i dhe isu dhe i rrungës. Po të kështë e qenë alkjet, aty të kështë atë regu sa me lecik e shvore. Duan të edhe këtas, si që duket. Gane, nëse duhet, ti shiko këndej, nëse duhet me i ta japim dhe i alarmi. Kur është momenti? Ti rrështë në rrështë. Sa të mirë janë, sa të mirë janë. Edhe në qytetin e Podujevës dhe të Mitrovicës, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa maksimale 11 gradë Celsius. Në Dragaș, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius dhe maksimalja 9 gradë Celsius. Pra këto do të jenë temperaturat që do të mbizetrojnë në qendrat kryesore të vendit. Ndërsa dhe një informat shtesë, sot dielli ka linë në ora 6:50, ndërsa do të perëndojë në ora 17:50. Do të thonë, unë jam me temperaturat për ditën e sotme. Një mod befasuar si kur se dje. Në dhe mëngjeset e ftohta, pastaj dita, në kemi dalë me pi kafe, lirisht në reze djeli, thuse është pranvera. Edhe befasia gjema ndi kurja në mesin, po fundin i javës. Kur kemi prap ngritjet të temperaturave dhe në vje prap një pranvera, kështu, një lara ama një stinësh i kemi këtu ditë. Gana, i kemi edhe në gjarit e ditës. Po, Agron. Në orat 13:35, presidentja Vjosa Osmani pret në takim ministrin e mbrojtjes të Turqis, Yashar Güler. Në orat 9, ministrin e mbrojtjes i Turqis, Yashar Güler, viziton ministrin e mbrojtjes të Kosovës, ku do të pritet nga ministrin e mbrojtjes Ejup Maqedonci. Po ashtu, ministrin e mbrojtjes të Turqis Güler do të pritet në takim nga komandanti FSK-s, General Lejtnant Bashkim Yashari. Pas përfundimit të takimet, do të mbahet konferencë për medje. Në ora 10:15, grupi i miqësisë Kosovë-Turqi i Kuvendit të Republikës së Kosovës pret në takim përfaqësuesit e Odës Ekonomike të Ankaras. Në ora 10, EKOS organizon konferencën United for Future, e cila i dedikohet diskutimit të çështjeve të rëndësishme për mjedisin në Kosovë, duke u orientuar në menaxhimin e mbeturinave dhe bujqësinë e qëndrueshme. Dhe ngjarja e fundit, e cila zhvillohet në ora 12, ndërmarrja publike lokale gjelbër bën shpërndarjen e fidaneve të kultivuara në lulishtën e ndërmarrjes. Agron, pra këto ishin në disa nga ngjarjet kryesore të cila do të zhvillohen sot gjatë ditës në vendin tonë. Mirëshëm. A do të takohemi pak më vonë Gane Bashk për vaksinimin kundër gripit sezonal? A keme marrë një tërës të të tja të jako? Po, ati të. Nuk di nëse jam të këto kategorit e rëzikuara. Së është të thënë? Nuk është të thënë. Mosha madhore, po edhe fmitë dëse duhet e mori vaksinin kundër gripit. Preferohet, po. Ata që janë më ndjeshëm. Në fakt, Altita, këtë kone jemi në kërkim të një vaksine kundër të ftoftit. Nëse e gjenë, jam rona. Ako, jam në kërkim absolut dhe kështë disa kështë baguat vaksinin kundër të ftoftit. Nëse e gjenë, jam rona, jemi të interesum. Bëje rrëve. Mirë Gane, dhe më thonë, kishë me qenë interesantet po të e muar vaksinën? Se merë, a se merë. Po dikën ka me shpus, ka qare. Dikush, dikush, dikush. Dikush që e po fatin. Mirë, nga tregojnë edhe mjekët doktorët edhe profesionistët se mërtet për këa jenë të preferuara vaksinat edhe mandej deri kur është periuda kur mund të merën këto vaksina për gripin sezonal, kush mund t'i marë edhe për fëmijit për shumë. Shumë interesant me nga tregu se ka dilemat e fëmijit, nëse duhet ose s'duhet
prind gjithmonë janë me dilema sa që bëhet fjalë për të veshjet. Por konsideroj që një fëmijë me imunitet pak më të ulët është mirë sa është vërtet, kështu është një mbrojtje. Mirë gane, atë lirojmë tash. Kujdes që jeni gane. No. I ke bo miq ata, hiç mos e ke derë të ata të njohin. As shpesh që jeni shesh, edhe që na bën këto paraqitjet. Dhe ti në habitatin tënë, data në vetin edhe se cili kështu rrugë vetë veta. Bashkëtojmë në harmoni. Ja, gjithmonë. Në paqe dhe lumturi të përjetshme. Faleminderit, Gane.